Bedri Hamza, emri I cili po përmendet për kryetar të PDK-s, ka reaguar pas dorëheqjes së Memli Krasniqit nga funksioni I parit të partisë. Hamza me anë të një postimi në Facebook ka vlerësuar udhëheqjen e Krasniqit. Ndër të tjera, ai ka thënë se PDK-ja ka nevojë të qëndrojë të bashkuar, por pa dhënë detaje nëse do të kandidojë për të parin e partisë në zgjedhjet që bëhen të hënën. Nuk gjej fjalë për ta falendëruar mikun tim Memli Krasniqin për kontributin e madh që ka dhënë në udhëheqjen e PDK-s, me integritet, vendosmëri dhe përkushtim ndaj verave të përbashkëta. Ai e drejtoi partinë në periudhat më të vështira. Respekt dhe mirënjohje për bashkëpunimin korrekt dhe për gjithçka që ke bërë për PDK-n, miku im. Sot më shumë se kurrë, ne kemi nevojë të qëndrojmë të bashkuar, të përkushtuar dhe të vendosur përballë sfidave që na presin. Bashkimi, besimi dhe përkushtimi ynë I përbashkët janë forca më e madhe e PDK-s dhe garancia e suksesit ton, shpreh Hamza. Ndërkohë, pas dorëheqjes së Memli Krasniqit, duket se vendin e tij do ta marrë Bedri Hamza. Kështu e ka bërë të ditur edhe Ramiz Ladrovci përmes një postimi në Facebook, ku komplimenton vendimin e Krasniqit për dorëheqje pas zgjedhjeve lokale. I përgëzoi strukturat e PDK-s për mbështetjen që ma kanë dhënë në çdo situatë, me besimin e plotë se do të bëhet mirë. Falënderimi I veçantë shkon për qytetarët e komunës së Drenasit, të cilët besuan në zotimin tim se s'ka birnane që më largon nga PDK-ja. Besimi im në sinqeritetin e antarësisë, ashtu edhe të udhëheqësve të PDK-s ka qenë I madh. Ky hap I pritshëm I kryetarit të deritanishëm, Memli Krasniqi, duhet përshëndetur. Një është duke I ofruar fuqishëm për krahje kryetarit në ardhje, Bedri Hamza. Të jesh lider I partisë që buroj nga drejtoria politike e UÇK-s është përgjegjësi e madhe, përgjegjësi për ta dërguar shtetin në nivelin më të lartë, sinqerisht me të tëra forcat përparimtare të vendit. Partia Demokratike është vetë liria dhe shteti I Kosovës, shpreh Ladrovci, duke konfirmuar një herësh mbështetjen e tij për Bedri Hamzën si lider I partisë.